Luis Illy ka imituar zonjën e famshme e cila u bë sigurisht një hit i momentit dhe mjaft virale në të gjitha rrjetet sociale, Instagram, Facebook, TikTok, duke treguar çantën krah kokrën e shefit shkoi pikafen lokal. Edhe ai ditën e djeshme ka bërë një montazh të disa prej videove të postuara në profilin e tij Instagram, atje ka shkruar: "Po ju e jap të gatshme që të mos lodheni duke bërë montazhe" dhe ka treguar dhe sfondin, i cili është mjaft viral. Dhe Luis Illy tashmë është bërë pjesë e këtij viraliteti, duke treguar se edhe ai i ndjek lajmet të cilat kanë qenë të famshme dhe tashmë ai e ka bërë një video, siç kanë bërë shumë të tjerë.